dashur miq, profeti dhe mbreti Sulejman alayhiselam e kishte bërë zakon që të kontrollonte ushtrinë e tij të fuqishme, e cila përbëhej nga njerëz, xhin dhe shpend të shumtë, me qëllim për të patur gjithmonë atë në gatishmëri. Një ditë gjatë kontrollit vuri re mungesën e zogut të quajtur Hudhud. Në fakt është për të habitur kujdesi dhe vëmendja e tij, por përderisa Zoti na e përmend këtë histori në Kur'an, dëshiron të na mësojë se një drejtues i mirë dhe i suksesshëm duhet të jetë po aq i kujdesshëm dhe i vëmendshëm ndaj punëtorëve të tij si Sulejmani alayhiselam. Siç dihet, Zoti, profetit Sulejman alayhiselam, i kishte dhënë mundësinë dhe aftësinë për të komunikuar edhe me kafshët dhe shpendët. Kështu zogu Hudhud kishte për detyrë të mblidhte informacione dhe të informonte mbretin Sulejman alayhiselam, i cili jetonte në Palestinë. Kështu, atë ditë vënohet, sepse shikon se në Jemen, një popull i fuqishëm i cili drejtohej nga një grua, adhuronte diellin. Për të mbledhur informacione më të detajuara, futet deri në fronin e mbretëreshës Belkis. Më pas kthehet dhe del përpara profetit mbret Sulejmanit alayhiselam dhe i thotë: "Unë mësova atë që ti nuk ke njohuri dhe të erdha nga Sebej, Jemeni, me një lajm të sigurt. Në të vërtetë unë atje gjeta një grua e cila i sundonte ata dhe asaj ishte dhënë çdo gjë, e ajo kishte një front të madh. Madje pash atë dhe popullin e saj që adhurojnë diellin dhe jo Allahun. Djalli ua kishte hishuar atë veprim të tyre dhe i kishte shmangur prej rrugës së drejtë, andaj ata nuk gjenin udhëzim. Përse të mos adhurojnë Allahun, i cili di të fshehtën në qiell dhe në tokë dhe di atë që fshihni dhe publikoni?" Pasi dëgjoi fjalët e Zogut, Sulejmani alayhiselam shkruajti një letër ku thuhej: "Me emrin e Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit, mos u hiqni kryeneç, por të më vini të dorëzuar dhe besimtar." Mbretëresha Belkis ishte shumë e zgjuar. Ajo e kuptoi nga letra se Sulejmani alayhiselam nuk ishte si çdo mbret tjetër, por kishte qëllime më të larta, dhe vendosi të shkojë për vizitë për ta njohur më nga afër dhe për të parandaluar qoftë edhe një luftë të mundshme midis tyre. Pasi Sulejmani alayhiselam i vjen informacioni, po nga zogu Hudhud, se mbretëresha është nisur drejt Palestinës, ju drejtua ushtrisë dhe tha: "O ju pari, cili prej jush ma sjell fronin e saj para se ata të vinë të dorëzuar?" Me këtë Sulejmani alayhiselam dëshironte t'i tregoj fuqinë dhe zhvillimin që i kishe mundësuar Zoti i Madhërisëm. Ai nuk e përdorte pushtetin e tij për të mburur, por me qëllim që t'i tregoj dhe t'i mbush mendje njerëzve mbi madhështin e fesë të ti. Kështu duhet të veprojmë edhe ne sot. Nuk duhet të përvetsojmë dije dhe aftësi në mënyrë që njerëzit të lidhen pas individit, por për të treguar madhështin e fesë islame. Njëkohësisht me këtë veprim, ai nuk dëshironte të binte mbretëreshën vetëm me fjalë, por edhe me vepra, gjë që vlen edhe për ne sot. Nuk duhet të mjaftohemi për t'ia shpjeguar njerëzve fen tonë të bukur vetëm me fjalë, por duhet ta shoqërojmë atë me vepra, duke jetuar në mënyrën më të mirë islamin. Në fakt sot, në epokën e teknologjisë, veshët e njerëzve janë të tej ngopur me informacione rreth fesë, por mendoj se sytë e tyre janë të etur për të parë një islam të pastër, ashtu siç e ka jetuar profeti jon i dashur. Prandaj le të marrim shembull këto fjalë të Allahut në këtë histori dhe së pari të jetojmë vetë Islamin ashtu si duhet. Pyetjes së Sulejmanit alayhiselam i kthen përgjigje njëri prej xhinëve që Zoti i kishte dhënë dituri dhe i thotë që ta sjell fronin e saj sa hap e mbyll syt. Kur mbretëresha arrin dhe shikon përpara syve fronin e saj, habitet shumë, por përsëri nuk i beson profecisë së Sulejmanit. Thotë Zoti në Kur'an: "Atë e kishte penguar nga besimi i drejt ajo që ka adhuronte pos Allahut, sepse ajo ishte nga një popull jo besimtar." Megjithatë, Sulejmani alayhiselam këtë herë i jep edhe një mundësi tjetër, duke i treguar civilizimin e pashoq që i kishte mundësuar Zoti. Ai e ftoi atë të hyjë në pallatin e tij të veçantë, i gjithë i prej kristali dhe i ndërtuar mbi ujë. Asaj ju tha: "Hyr në pallat." E kur e pa atë, mendoj se është një ujë i madhë dhe përveshi këmbët. Sulejmani tha: "Ky është një pallat i lëmuar prej qelqi." Ajo tha: "Zoti im, unë i kam bërë krim vetes e tani së bashku me Sulejmanin i dorëzohem Allahut, Zotit të gjithësisë."
Të dashur miq, kjo histori na mëson se për njerëzit, sidomos për ata të cilët janë dikush në jetë, të zgjuar, të suksesshëm, nuk mjafton dhe nuk ka aq shumë rëndësi vetëm fjala jonë. Ata duan të shikojnë një vepër, një arritje, një sukses që fjala jonë të marrë vëmendje dhe kuptim tek ata. Vallë sa prej nesh besimtarve sot ja bëjnë këtë pyetje vetes së tyre. Pse duhet të më dëgjojnë njerëzit mua? Pse duhet të më ndjekin? Çfarë kam bërë unë që ata të dëgjojnë fjalën time? Allahu na mundsoft që së pari të jetojmë vetë ashtu siç duhet fen ton dhe të jemi të suksesshëm në jetë në mënyrë që fjala jonë të peshojë edhe tek njerëzit e tjerë.